Ja, ku rikthehemi në program, tashmë unë kam pijen time të preferuar 100% bio, eliksiri, në dorë ku në fakt në këto ditë pune që ne gjendemi këtej në terren, e konsumojmë të gjithë si staf, por gjithashtu tashmë është bërë pjesë edhe familjeve shqiptare, qoftë për të mirat që ka pija eliksir, por edhe amballazhi i kësaj pije të tërë shumë, domethënë e vënë re kudo që gjendet në marketet shqiptare. Apo në beach bare, siç është edhe këtej në jug, në fakt shumë e shpërndar. Më e rëndësishmja e eliksir është që fakti që është 100% bio, e mbledhur nga tokat më të mira shqiptare dhe në fakt është krenaria e Dibrës. Por krenaria e Dhërmiut në fakt është Don Mare. Është hoteli me beach barin, me gjithçka ofron këtu në zemër të Dhërmiut që kam pritur dhe ekipin e Orës Verore dhe sa që kemi shijuar nuk di ç'të them domun. Jemi duke shijuar shumë dhe ka qenë një pritje fantastike nga stafi i Don Mare. Stafi vërtet stafi është shumë mikpritës dhe shumë dashamirës ndaj stafit ton, stafi Don Mares, por nuk ka vetëm stafin Don Mare, ka dhe ambientet e bukura ku ne mund të shijojmë faktikisht çdo gjë dhe kushdo që zgjedh të pushojë në ambientet e hotelit Don Mare. Për këtë kemi përgatitur një insert për t'ju prezantuar kështu akoma edhe më mirë ambientet e këtij hoteli. Por përpara se të shkojmë atje, vlen shumë fakti të përmendet që në këtë rrugëtim tonin për të tretin vit të radhazi kemi partner Bana Era nga Alba Fresh. Rreth 27 vite në treg dhe tashmë është bërë e preferuara jo vetëm e stafit, por e gjithë shqiptarëve. Cilësi shije dhe aromë dhe pa tjetër çmimet më të mira në treg do t'i gjeni vetëm në Bana Era, atë që dëshiron çdo familje shqiptare. Kemi dhe të tjera materiale, të tjera sugjerime, por si fillimisht ndiqni turin e Feridës në Don Mare. Mare është sugjerimi i radhës për këtë episod. Hotel, restorant, beach bar, çdo gjë që do të kërkoni e gjeni këtu. Por për të njohur më mirë me këtë vend të mrekullueshëm, unë ju ftoj që të më ndiqni brenda ambienteve të Don Mare. Edhe pse më shihni këtu, nuk jam unë ajo vrojtuesja e plazhit apo ajo e cila do t'ju shpëtoj jetët të juve. Megjithse, kjo nuk mungon në plazhin e Don Mare për të ndjerë të gjithë të sigurt të ju që zgjidhni të pushoni këtu. Ndalesa e parë për çdo fushues është padyshim recepsioni dhe në Don Mare do të gjejmë vajzë bukuroshe e cila të mikpret me buzëqeshje dhe shumë dashamirësi duke udhëzuar kështu cilin do brenda ambienteve të hotelit. Ajo që bien më shumë në sy në fakt është edhe punimet e drurit që ne gjejmë këtu në ambientet e recepcionit. Janë punime dore të punuara nga një artizan. Pasqyra aty në fillim në hyrje është tejet e bukur dhe është e pamundur që të hysh e të mos ndalosh si fillim aty e më pas tek vajza e recepcionit. Megjithatë do të ngjitemi lart për të parë ambientet e tjera të hotelit Don Mare. Ambientit
të dhomë suite hoteli Don Mare, ku këtu do të jap të gjitha përshtypjet e mia më të mira, jo si gazetare duke bërë punën, por si një kliente e hoteli Don Mare. Po rehatojmë të ky krevat që vërtet që ka shumë i rehatshëm, komod dhe të fal një qetësi dhe relax për të gjitha ta të cilët të zgjedhin të kalojnë në netët e tyre dhe ditët e tyre të pushimit këtu në Don Mare. Por si fillim, ajo që mua më ra më së shumti në sy, sa po hyra në këtë dhomë dhe në të gjitha dhomat e tjera pa dyshim, është pastërtia që ka ky hotel, por jo vetëm kaq dhe aroma e mirë që ti merë direkt sa hyn këtu. Për të kaluar dhe teksteti i higjenës që gjëndet në banjo, nuk mungon absolutisht asgjë. Edhe nëse ju mund keni arruar diçka, Don Mare bashkë me stafin e ti ka menduar çdo gjë për klientin e vetë. Të bie në sy në fakt edhe pikturat e bukura që gjënden në këtë dhomë, si dhe një kasafort për sigurin e sendeve tuaja me vlerë, kështu që ju të ndjeni të sigur të brënda ambjenteve të dhomave, suitave dhe dhomave standarte në hotelin Don Mare. Do ta donte në fakt një dhomë me pamje nga deti, afër detit, afër mbretit, siç i thon edhe asaj shprehje së famshme, por siç e shihni dhe nga pamjet, pamjen që të ofron Don Mare afër detit është thjesht magjike. Mund të kaloni këtu ato pasditë tuaja të këndshëm, pas një dite të lodhshme dhe të bukur në plazh. Do të shijoni këtu perëndimin e diellit dhe bregun e detit i cili është thjesht magjik. Rreth 10 vite i cili ka hapur dyert e tij për të mikpritur kështu çdo turist nga do ku ata vinë për të pushuar në ambientet e Don Mare. Një hotel i cili në fakt ka një staf të mirë kualifikuar, të mirë trajnuar dhe gjithmonë të gatshëm kudo në çdo ambient të hotelit për të mikpritur me dashamirësi dhe shumë dashuri të gjithë klientët e tyre. Nga pikat kyçe të çdo hotelerie për të gjithë klientët të cilët duan të kenë pushime sa më të mira, por kur zgjedhin të pushojnë, patjetër dhe ushqimi mirë është ai që i plotëson këto pushime. Këtu do të gjejmë një staf të mirë trajnuar dhe me vite eksperiencë pune, si dhe shefi i kuzhinës i cili kujdeset për çdo detaj, duke ofruar kështu tek të gjithë klientët e tyre aromën dhe shijen më të mirë
të gatimit. Ndaj zgjidhni restorantin e Don Mare për të shijuar dhe për të provuar ushqimet më të mira, kryesisht ato të detit. Kështu që le të shijojmë edhe ne pak nga gatimet e shefit të kuzhinës Don Mare. Yeah.